Shikues nderuar, përshëndetje. Arkiva shtetërore, aty ku frymojnë zhvillimet e ndryshme historike, pothuajse shumë pak ose fare nuk janë studiuar nga lëvruar nga studiuesit shqiptar. Në këtë temë flasim me profesor doktor Muzafer Bislimin, i cili njëherë është dhe zëvendës drejtor i Arkivit Shtetëror të Maqedonisë. Zoti Bislimi, mirëmbrëma dhe mirë se na erdhët në studio. Mirëmbrëma, mirë se u gjej. Thash se arkivi shtetëror paraqet atë strumbullarin kryesor, do të thonë, ku frymojnë sekretet e, le të themi, të zhvillimeve të ndryshme historike. Ju së fundmi keni botuar librin Raportet Sekrete Ushtarake të Mbretërisë së SKS-së Jugosllave për Komitetin e Kosovës, që ka të bëjë me vitin 1924-1941. Një libër që është i mbushur përplot me dokumentacion, ku në formë të detajuar në kuadër të këtij emisioni do t'i shpallim dokumenta të ndryshme. Çfarë ju shtyri që gërmoni pikërisht gjatë për këtë periudhë kohore? Ku qëndron të sekreti? Që t'jesh një historian i besueshëm dhe në veprimtarinë tënde, në monografit, librat, por edhe punime shkencore që të do t'i botosh për ndonjë problematik, pa tjetër duhesh të bazohesh në dokumente, sepse për ndryshe nuk mund t'jesh historian objektiv, edhe pse gjithë e dim sepse se historia është relative dhe gjithë një është edhe fjala populore se historinë e shkruan ata që kanë fituar. Mirë po, kur ke në dorë dokumente të cilat janë të shkruara, dokumente të kohës, atëherë askush nuk mund t'i thyen dot argumentet tua dhe të gjithë do të largohen. Për atë arsye edhe një si unë çdo herë edhe librat e mia janë bazuar të kem dokumente dhe dokumentet të cilat i përmende, domethënë nuk janë gjurmuar këtë kohë që jam zëvendës drejtori i arkivit, por janë dokumente të cilat janë sjellura nga arkivi i Republikës së Serbisë dhe i Jugosllavisë. Domethënë që në atë kohë janë në arkivin e Institutit të Historisë Nacionale, ku unë kam vendin e punës dhe prej aty kam shfrytzuar, ndërsa i kem futur në programin për botim të arkivit të Maqedonisë në vitin 2017, aty para vitit të ri janë botuar dhe ende nuk janë promovuar. Faktikisht kjo është një promovim i parë në këtë emision. U jemi më në njohës, do më thënë që të parën gjë e bëni për mes shikuesve të më të vëzhishit. Pa tjetër, besoj se du të ketë edhe promovim nga anë e arkivit të Republikës Maqedonisë, sigurisht du të ketë promovim edhe të botimeve tjera, dhe dëshira ime dhe iniciativa ime e para me të arritur në këtë detyrë që ka një vit si zëvendës drejtori i arkivit të Maqedonisë ka qenë që arkivi të fillon të boton dokumente edhe për historinë e shqiptarve, edhe ata jo vetëm në gjuhën maqedonase, por në gjuhën shqipe. Dhe puna e parë që është realizuar në arkiv është se deri tash në komisionet e mbrendshme të arkivit, të cilat kanë qenë komisione për marrëdhënie me arkivet e jashtme dhe komisionet për botim, nuk ka patur shqiptar, ose ka patur vetëm mund të ketë qenë do njëherë zëvendës drejtorët e më pashëm antarë të komisionit, mirë po libra të botohen për historinë shqiptare ende nuk janë botuar. Kishte një botim para një dy vite ose tre, një bashkëpunim me arkivin e Kosovës, një libër i përbashkët, mirë po botim që realizohet për herë të parë në gjuhën shqipe janë këto ky libër dhe një botim tjetër. Dhe aty tash nuk është vetëm një shqiptar zëvendëdrejtori antar i komisionit, por ka edhe historian tjerë shqiptar dhe arkivi është i hapur për të gjithë ato historian shqiptar të cilët. Le të thotë edhe një thirrje për të gjithë studiuesit. Absolutisht, ne kemi çuë, domethënë kur është themelu komisioni, i kemi njoftu edhe Universitetin e Tetovës, Institutin e Trashëgimisë Kulturore dhe tash e shfrytëzoj këtë rast që publikisht ata që kanë dokumente, domethënë dorës parë, të konkurrojnë në arkivin e Maqedonisë dhe ne do t'i presim dhe gjithsesi do t'i botojmë. Para vitit të ri kishte konkursi, ishte i hapur, deri në dhjetor është konkursi, dhe për fat të keq nuk kishte shumë libra të paraqitur të historianëve shqiptar. Besoj se këtë vit do ketë interesim më të madh.
Le të fillojmë domethënë nga ajo se çka përmban libri, domethënë raportet sekrete ushtarake të mbretërisë së SKS-së Jugosllave për Komunitetin e Kosovës, domethënë për vitin 1924 deri në vitin 1941. Ajo që mbani përshtypje, domethënë në këtë dokumente që ju sjellni në dritë për herë të parë, domethënë për lexuesit shqiptar, kemi të bëjmë me një udhërrëfyes që ka qenë shumë i detajuar nga ana e gjendarmerisë serbe për shkatërimin e qetave kaçak. Aty ka dokumente ndryshme, aty janë mbi 10 apo 11 dokumenti, mirë po ky ka më shumë faqe. Pushteti sërb me marrën e këtyre trojeve pas luftrave ballkanike në vitin 1912 e ka ditë se këto troje janë me shumicë shqiptare. Dhe për këtë arsye ato kanë qenë çdo herë të dhe kanë ditë këtë punë se nuk do të kenë pushtet stabil në ato troje dhe janë munduar në mënyra të ndryshme që të sabotojnë, të i paralizojnë lëvizjet shqiptare dhe me njërë pas luftave balkanike në 1912 ne kemi një kryengritje të madhe, ashtu quhet në histori kryengritje Dibrës, mirë po ajo ka pas një teritor më të madhë në vitin 1913, bile aty asaj kryengritje janë bashkangjitur edhe disa qetat të komitetit vëmëros atëhershme në krye me Petar Çaulevin, i cili ka vepruar në Shqipëri, kanë qenë kryengritje kundër pushtetit sërb. Pastaj fillojnë luftat balkanike, lufta e parë botërore dhe pas vitit 1919-20 aty kur fillon të stabilizohet pushteti sërb në këto troje, ato ishin të interesuar që të kenë një vazhdimësi të pushtetit tyre sepse ato kanë bërë shumë krime ndaj shqiptarëve, gjithashtu kanë bërë trusni, kanë bërë kinse në thojza reformën agrare, u kanë marrë tokat bejlerve që në shumë micën e rasteve ishin shqiptar dhe u kanë dhënë kolonistëve të tyre dhe prej atij viti kanë filluar kolonizimin e këtyre trojeve etnike shqiptare. Dhe ata ishin të interesuar dhe shërbimi inteligjent i ushtrisë jugoslave dhe i policisë i përcjellin vazhdimisht çdo lëvizje të shqiptarët. Jo vetëm të shqiptarët, sepse këto raporte që i kam, unë i kam zgjedhur vetëm raporte që kanë të bëjnë me çështjen e Komitetit Kosovës dhe me çështjen shqiptare, sepse tjerat nuk më ka interesuar, mirë por në të njëjtin raport kishin edhe skemën e tyre, ishin përcjellë në këtë kohë paralelisht Komiteti VMRO, Komiteti Maqedonas, ashtu e quajnë vetë shërbimi inteligjent i ushtrisë serbo-kroate, slovene, pastaj jugoslave, Komitetin e Kosovës dhe në fund Komitetin e Kroat apo Ustashët. Ato vazhdimisht në çdo 3 muaj bënin raporte, i dërgonin raportet deri te përfaqësuesit e tyre, ndërsa ato raporte pastaj shpërndaheshin në të gjitha territoret ku kishte për shembull shpërndaheshin në Tiranë, në Cetin, në vendet, në Shkup, në Manastir, në shtetet ballkanike përreth te përfaqësitë diplomatike serbe, të cilat gjithashtu i përcjellnin aktivistët e lëvizjes kombëtare shqiptare dhe aktivistë tjerë në për vendet, për shembull në Romani, në Shqipëri, në Itali, në Evropën Perëndimore. Dhe në bazë të atyre raporteve, këtë raportin që e përmenda, ata kanë sajuar një farë regulore, në të cilën duhesh të t'ju përmbahen ushtria dhe policia serbe gjatë veprimit në këto troje. Ajo rregullore, sepse edhe sot e kësaj dite qetat kaçake serbët mundoheshin që jo vetëm në sytë e popullatës serbe t'i tregonin si njerëz të këqinj, po edhe në sytë e popullatës shqiptare t'i kompromitonin, ndërsa në thelbin e tyre ata vetë pranojnë, në këto raporte shifet vetë pranojnë se te Komiteti i Kosovës, i cili vepronte në Shqipëri, ka edhe premisa politike, domethënë njerëz të cilët luftojnë për kauzën kombëtare, po ka edhe të tjerë të cilët kanë bërë ndonjë krim, kanë bërë ndonjë vrasje, dhe në bas raporti ashtu theksohet se shumicën e rasteve shqiptarët kanë pas ndonjë zëng të vogël me pushtetin sërb, dhe pushteti duke mos ditë si të sillet ndaj qytetarëve shqiptar, ata janë larguar në përmale, në fillim për rreth vend lindjes, dhe pastaj, ashtu thot edhe në raport, kur kanë shkuar, kanë kaluar kufirin dhe kanë kaluar në Shqipëri, atërveç kanë filluar
me agitacion politik edhe me kërkesa politike faktikisht, që i kishte komiteti. Do të dalim edhe pak këtu në këtë drejtim, do me thënë në libër ju keni këtë theksuar, do me thënë se shërbimet sekrete kanë prekur në pikat nevralgjike, do me thënë në pikat e ndjeshme që kanë pasur kultura ose që ka kultura shqiptare, si që është gjakmarrja. Sa është prekur, do me thënë përmes raporteve jo të mira mes vetish që kanë patur shqiptarët, janë infiltruar, do me thënë, kërkesat ose instancat që ata kanë dashur, do me thënë, të realizojnë qëllimet e tyre? Gjdo shtet, edhe sot e kësa dite, shërbimet sekrete janë aktive, ne keshim tash afera që ishin mirë po tash me teknologji më moderne, atëherë, do me thënë, për cilë e njerëzve ishte në njërë të tjetër, dhe tash këto dokumente vetëm janë hapur dhe kemi në qasjet e ato dokumente. Puna e partë të cilat si detyre kishin shërbimet inteligente të asaj kohë, të Serbis, dhe që më letje kishin t'i regrutonin për të vepruar kundën ndo një personi i cili ishte aktivisti Lëvizjes Kombëtare Shqiptare, apo ishte në konflikt me pushtetin Serb, ishte se i regrutonin, si që thëmë ne, hasmit e tyre, ai personi i cili është në hasmërim ndo një familje, normalisht ata shumë më letë do t'a regrutonin që të ta bënin të jetë kundër personit tjetër, në rast të ta shfrytëzonin edhe për të bërë vrasin, eliminim fizik të personit tjetër. Dhe në për dokumente theksohet gjitha dispozitat në mënyrë edhe më të përpikt se si duhet vepruar policia dhe ushtria sërbe në punë në tyre me populatën shqiptare, e cila në shumicën e rasteve ishte muslimane, sepse në këto troje, dhe më thëmë, në është të mbi 90% të populatët ishte muslimane. Aji personi cili do të lidhe me një person shqiptar, duhet t'i respekton traditën, kulturën, duhet të din policia dhe ushtria, si të silën, kur të shkojnë, të arestojnë dhe një person. Në përgjithsi, dhe më thëmë, me atë personin që e kanë vendosur këto që të bëjnë faktikisht në këtë terminologjinë tash me spion, duheshte që të sillen mirë, që të kenë besimin, të marrin besimin atij me kalimin e kohës, edhe ai ndoshta kur të krijojë besim, ndoshta në një rast edhe pa dashje mund të tregonte informata për Lëvizjen Kombëtare, për shqiptarët. Në rast ndoshta ai mund ta ketë mos ta ketë besuar se është duke treguar informata, mirë po informatat kanë rrjedhur dhe që është edhe një aty shënohet me një vend të policisë, edhe në rast se këto personat të cilët janë të infiltruar si agent të shërbimit inteligjencë sërb, edhe në qovë se i kërkon policia apo gjykata, dhe më thonë asë si mos të lejohet të dalë identiteti tyre, dhe dhe më thonë faktikisht ato ishin edhe jashtë, dhe më thonë kunder edhe legislaturë atë hershme nuk ishte kur farë pushtetje kundajt atyre, sepse nuk mund të edhe gjyqi edhe policia të vepronte kundër tyre, sepse këto i përdonin me shifrat ndryshme, me emra, dhe bile ka edhe një direktiv e cila thot se nëse edhe një person është për shembul informator i shërbimit inteligent sërb, nuk duhet as vlau i ti, i familjari më i afërt, të adin sa i jep informata. Kështu që mund të ketë ndodhë në ndonjë rast në ndonjë familje, mund dy personat të kënë qenë të dy informatorë të pushtetit, mirë po nuk e kanë ditë për njëri tjetërin se janë informatorë. Më thonë, nuk e kanë ditë sa i tjetëri është informatorë. Më thënë, ka qenë një dorë e hekurt që kam bajtu në kontrol mos rjedhje në informacionit. Për informacionit, dhe më thënë, shtypi asesi nuk duhet i mirë të këto informacione. Ta shkandar, dhe më thënë, ka kalu gati për mbi 100 vjetë. Këto ende se janë bërë 100 vjetë, për mirë po nuk ka interes politik që të mbahen këto informacione. Atëherë, dhe më thënë, edhe pushteti i regut i atëheshën policor, edhe gjykata, edhe prokuroria atëheshme nuk kanë pas drejt i thirin të persona dhe ju apin instrukcione policisë edhe njerëzët që edhe po të marin ndo një urdhër nga këto organe që janë kundër krimit, këto persona mos t'i dorëzojnë në polici, dhe më thënë, nuk do t'ken kurfar përgjegjësie. Ju e thatë se, dhe më thënë, këta persona, dhe më thënë, ndoshta kanë pasur ndë një zënk ose hasmëri të caktuar me shërbim, në fakt me institucionet përkatëse të asaj kohë të mbretërisë, po në fakt pastaj kanë dalur me kërkesa politike. Ajo që bën përshtypje, dhe më thënë, pse ka që i interesuar pushteti i SKS-s për t'i luftuar qetat e kaçakëve? Pse paraqitni në ato rrezik?
Në që se lexohen me vëmendje raportet, aty ato qetat kaçakë gjithmonë i paraqesin në konotacionin negativ. Dhe do të thonë me një fjalë ato i quajnë hajdut. Mirë po, në vetë raporte, mund shifet në disa raporte, se ato ju frigohen kërkesave politike. E thash se ato në fillim personat të cilët ndoshta për ndonjë kundërvajtje të vogël apo ndonjë incident të vogël që ka ndodhur me policinë apo me pushtetin serb, për shkak të sjelljes së policisë ndaj popullatës, ato janë larguar, në fillim largoheshin rreth shtëpive të tyre, mirë po, pastaj me kalimin e kohës, posaçërisht ju frigoheshin atyre që kanë kaluar kufirin dhe kanë kaluar në Shqipëri, normalisht aty kanë qenë më të lirë edhe ju frigoheshin edhe asaj se binë në ndikimin e italian, se mendoni se Komitetin e Kosovës përveç asaj se e ndihmon pushteti i Shqipërisë, e ndihmon edhe Italia dhe shtetet perëndimore dhe asaj Serbia i druhej. Dhe për këtë arsye në çdo kohë ato dëshirojnë të kenë informata për lëvizjet e njerëzve si në Shqipëri po edhe në Evropën perëndimore, posaçërisht në ato vendet ku silleshin më shumë emigracioni shqiptar, në Rumani, në Turqi, në Itali, Zvicër, Francë. Do të thonë gjithmonë ishin në vazhgim. Në çfarë forme ishin të organizuar sipas këtyre raporteve të sekrete të SKS-s kaçakët dhe cili ishte numri i tyre ose aradhave të kaçakëve? Ato ishin të organizuar në baza territoriale. Kaçakët mund t'i rrogaritin një farë si lëvizje guerile shqiptare, dhe ata veprojnë në bazë të territoreve të tyre dhe shumë rrallë ndodhte për shembull një themi çetat kaçake Dugagjinit veprojnë në Drenicë apo shumë rrallë, domethënë sepse në një ato e njihnin shumë më mirë territorin ku jetojnë, shumë më mirë se sa ushtarët serb jugoslav të cilët kanë ardhur nga vende të ndryshme. Ata kishin përparësi të mëdha, edhe thash edhe pse mund të ndodhte bile ato edhe në ato raportet e tyre edhe përcaktojnë edhe taktikën se si policia duhet të vepron kunder qetave kaçake, ata mundoheshin që koridoret në të cilat lëvizin qetat kaçake të ambyllin, t'i rrethohen që pastaj kishin urdhur që mos të kapin asnjë të gjallë, po t'i vrasin të gjithë, domethënë. Nuk kishte domethënë që të ndalej apo të burgosej, po që të vriten të gjithë. Dhe po tishin ato, për shembul, hajdut, në thojza, si që quen në raport, ato nuk do të kishin interes që t'i vrarin të gjithë. Po, dhe nuk do të kishin mbështetje në populatës lokale. Dhe cile ishte raporti mes aradave të kaçakëve dhe banorëve lokal? Po, bash asaj i drueshin më shumë forcat serbe, sepse populata aty ishte shumicën shqiptare, dhe gati se çdo familje kishte ndonjë antar në qetat kaçake. Familje me një orë, sepse thash se në çfarë raste, kishte edhe raste për shembull ata të cilët kanë rënë hasmëri, kanë dalë në mal, kanë dalë në qetat kaçake, por një pjesë e tyre të cilët kanë vepruar nga Komiteti i Kosovës në Shqipëri, atëherë kanë filluar të paraqesin edhe kështu kërkesa politike. Dhe edhe ata njerëz të cilët i kishin kinse nën kontroll pushtetit serb, të cilët u jepte edhe subvencione, i subvenciononte faktikisht disa njerëz si themi edhe pris shqiptar të regioneve në Penj, Gjakov, edhe atyre nuk ju besonte pushteti serb, edhe ka aty konstatime se edhe pse për shembull Bedri Pejanit ai mirëte një farë beneficioni prej pushtetit si në Penj, mirë po edhe ati nuk i besonin, dhe me thonë, se mendoni se edhe aji kontakton me qetat kaçake dhe ka kontakte me Shqiprin, që ishte e vërtet, sepse kishin kontakte të vazhdimshme. Kur jemi këtu, dhe me thonë, sa ka ardhur koha që të revidohet një pjesë e historisë? Sepse ne kemi mësuar, dhe me thonë, ju e thatë edhe në fillim, që historien e shkruajnë ajo ata të cilat kanë korur fitore, duke qënë në një shtetë, dhe me thënë që shqiptarët kanë pasur pak akces në strukturat udhëheqëse në kohën e ish Jugoslavisë, sa ka ardhur koha që ne të kemi një histori krejtësisht tjetër, dhe me thënë një, le mos themi jo krejtësisht tjetër, po dhe me thënë të shohim një realitet me një sy tjetër, në zhvillimeve të caktuara, kur jemi gjatë kësaj periude kohore. Më them, që se shkojmë nga aspekti i levizis komtare shqiptarë dhe interesave shqiptarë, po të themi për shqiptarët në kohën e tashme, është shumë interes të lexohet ky libër,
sepse edhe pse kanë kaluar 100 vite, sistemet e kundërzbulimit, sistemet e zbulimit punojnë në të njëjtën mënyrë dhe ne jo rastësisht, domethënë jemi në një situatë ku kemi dy shqiptare, 15 parti politike. Dhe kush don të gjen përgjigjen se pse është ashtu dhe pse shqiptarët një hap e bën para ose tre hapa para një mrapa, arsyeja gjendet ekuilibër. Sepse nuk ka shërbime të ndryshme të cilëve nuk ju intereson që çështja shqiptare të avancon, ndërsa sa i përket historisë mund të quhet lirisht se historia është edhe nën e gjitha shkencave, sepse unë i rria edhe asaj maksimës se me histori nuk jetohet, por nga historia duhet të mësohet. Dhe mund për atë arsye botohen edhe këto libra, edhe libra tjera që kanë botuar me dokumente, të shifet se si ka ndodhur në të kaluarën dhe pastaj mbas kësaj periudhe çka kanë pasuar shqiptarët. Ne dim, domethënë Shqipëria si shtet e ka shpall pavarësinë në vitin 1912, mirë po mund të themi një fast stabilizimi ka pas aty mas viteve 1925, domethënë gati themi përmi 10 vite mund të ketë pas ndoshta mbi 10 kryeministra, 5 muaj, 6 muaj, të cilët kanë vepruar dhe nuk ka pas stabilitet politik. Një lloj stabiliteti e kemi në kohën e Ahmet Zogut, kur Shqipëria shpallet në mbetëri, mirë po edhe aty me përkrahje nga jashtë. Pastaj një stabilitet tjetër me forcë, me diktaturë në kohën e Enver Hoxhës, dhe simptomet e njëjta shoqëria shqiptare i ka edhe sot e kësaj dite, kthejmë edhe në Kosovë, edhe në Shqipëri, po edhe këtu te ne. Kur jemi këtu, domethënë do të ndalem edhe pak. Domethënë ju në libër theksoni se çelësi i suksesit për shkatrimin e Aradhave të Kaçakëve ka qenë pikërisht, domethënë, regrutimi i informatorëve dhe mbledhja me saksi e informacioneve rreth asaj se çka në sakt ndodh në bërthamën e vet Kaçakëve. Dhe kjo bëhet gjithmonë përmes asaj linjës fillimisht patriotike, vullnetare. Ky ishte faktikisht një kamuflim që e bante Serbia, që ka bërë gjithkohë edhe dhe në kohën e sodit, sepse në qofë se kush ta lexon librin do i shef më vonë edhe raportet, ato edhe çdo ditë bënin raporte ditore se çka ndodhte në postet kufitare. Dhe në qofë se analizonin njerëzit të cilët kanë kaluar postet kufitare, nuk kanë fare të bëjnë me lidhje kaçake. Bile ato mund të kenë mos qenë edhe fare të organizuar, ka pas kështu kontrabandistë që kanë bërë me duhan, shumë pak me armatim dhe shumë një pjesë e madhe prej atyre dhe janë vrarë. Më thonë nuk ka pas lidhjet me forcat kaçake, po ato janë mundu që posaçërisht të fortë popullata e tyre serbe, koloniste që i kanë sjellë këtu, shqiptarët i paraqet kaçakët, do të thonë me përgjithësisht shqiptarët, ti kanë vetit sa më negative, ndërsa janë mundu që përkrahjen që kishin ato te popullata lokale shqiptare tua paralizon. Faktikisht që mos të kenë dhe kishte edhe dënime të rrepta posaçërisht për jatakët, ata që i ndihmonin lëvizin kaçakë dhe kaçakës, sepse po të mos ishin ato, ato edhe nuk do të mund të ekzistonin, sepse pa, mos me pas ku do të vendoseshin ushqimin, nuk do të kishin sukses, dhe thash një përsi që e kishin këto qeta ishin se këto e njihnin shumë mirë teritorin, në dalim nga pushteti sërb, që kishte policë dhe ushtarë, gjandarë nga vendet ndryshme dhe nuk e njihnin territorin. Do të ndalem tek dokumenti numër 3 që keni zbardhur në kuadër të librit. Do të thonë flitet më saktësi, do të thonë ju do të na shpjegoni edhe për shikuesit për azgjësimin e çetave që kanë të bëjnë ose që kishin lidhje me Shqipërinë. Qëllimi primar ishte ajo se Serbia thash më shumë i frigoi aty në çetave të cilët kanë lidhje me Komitetin e Kosovës që veprojnë në Shqipëri. Edhe aty edhe posaçërisht kishte një shënon aty edhe në raporte i përcjellin edhe komitetet posaçërisht mos kanë raporte me njerëz në Sofi në Bullgari, sepse i frigoheshin një farë alianse që do të bënte Bullgaria ose komitetet e ndryshme, komiteti i Vëmëros. Kishte një lidhje ose një komunikim mes Aradhave të Kaçakëve shqiptar, maqedonas, bullgar. Jo, mes Aradhave Kaçake direkt, jo, mund të ketë pas ndonjë teren, ndonjë ndeshje, kështu nuk ka pasur ndonjë konfrontim direkt, mirë po bashkëpunim mes Komitetit Kosovës mes VMRO-s atëhershme, mes dy lutrave botërore ka pasur kontakte të hapura, Hasan Prishtina,
Ivan Mihajlovi e tjerë që kanë qenë vëmëros, kanë pas kontakte, mirë po nuk kanë arritë kënë do një bashkëpunim më të madhë. Bashkëpunim më i madhë ka qenë në atë kohën, kur e përmendat kërë ngritin e vitit 1913, ku atëherë vëmëroja, dhe më thonë, nuk ka ndonë udhër qetave të tyre në Ohër dhe Struk, që ti bashkë kanë gjitë në kërë ngritis dhe me shqiptarët të formojnë organet e përbashkët atë pushtetit. Sa janë zbardhur këto dokumentacione? Sa janë kanë dalur në dritë, domethënë, ky realitet? Po këto dokumentacione dhe këto faktisht mund të themi pas demokratizimit të shoqërisë në pas viteve 90-ta dhe posaçërisht pas vitit 2001, ku shqiptarët kanë arritur të kenë qasje të dokumentacione, sepse ne përpara nuk kemi pas qasje në këto dokumentacione. Tash këto edhe botohen dhe mund t'i shfrytëzon çdo kush, mund t'i shfrytëzon nga ana aspekti i vet, mund t'i shfrytëzon dikush, mund të gjejë edhe ndonjë pjesëtar të familjes me që kanë qenë në ato rradha kaçake. Ndërsa ta e pjesa tjetër të ato informatorët nuk besoj se do të gjejë dikush ndonjë antar të familjes vetë, sepse ato nuk i japin me emra. Domethënë aty me shifra janë të koduar dhe nuk i ke emrat fare aty, që kanë qenë të panjohur edhe për atë kohën e atëhershme, domethënë të pakapshme për pushtetin atëhershëm legal. Kështu që mund të në aspektet ndryshme, thash mund të pushteti ato kontrabandat e ndryshme që bëhen në kufi, mundohet të paraqet si lëvizje të organizuara që s'kishin fare të bëjnë. Se në shumë raste ka ndodhur posaçërisht kontrabanda me duhan, janë vra njerëz edhe fëmijë edhe të pafajshëm, të cilët në pamundësi që të kenë ndonjë punë tjetër janë marrë me këtë punë. Zotë Bislimi, do më thamë, pse ishte aqaq hal në sy paraqiste për mbretërinë e SKS-s, pikërisht Komiteti i Kosovës? Jo vetëm Komiteti i Kosovës, thash se në këto troje të cilat i pushtoi Serbia dhe posaçërisht pas luftës së parë botërore, Serbia në vitin 1990 u formua dhe ish Jugoslavia, me mbretëria serbo-kroate slovene, Serbia për herë të parë e mori edhe Vojvodinën si territor, që nuk e kishte asnjëherë. U zgjerua pastaj në Maqedoninë, Kosovë, Malizi, gjithashtu u zgjeruan toka shqiptare, Bosnjën e Hercegovinën e mori nga Austro-Hungaria dhe ajo kishte një shërbim të organizuar mirë që të përcjellë të gjitha këto lëvizje nacionaliste që nuk kishin të kënaqur me pushtetin atëhershëm, por kërkonin ose reforma ose pushtet tjetër. Ajo ndoshta bile mund të themi i kam shikuar ato raporte tjera që kanë bënë me organizatën VMRO dhe këto kroate, aty ndoshta janë bënë edhe vrasje më të mëdha në anën tjetër se sa me qetat kaçake, sepse ato nuk faktikisht ato i konsideronin si armik të pushtetit dhe se ato luftojnë që të faktikisht të mënjenon krejtësisht pushtetin sërb nga këto troje. Dhe për atë arsye ato i banin këto raporte dhe ua dërgonin njerëzve të cilët i bënin analizat dhe i ua çonin si direktiva organeve në teren. Po. Për të vepruar pastaj në teren. Kishte raportet, këto ishin raportet në çdo 3 muaj, më thonë në për atë kohë, në çdo 3 muaj bëheshin raporte dhe u dërgoheshin edhe ambasadave dhe përfaqësive të Serbisë në për Evropë dhe në vendet në të cilat supozonin se mund të ketë lëvizje shqiptare dhe aty të përcjellin shqiptarë dhe dërgojnë informata në Beograd. Në bazë të këtyre dokumentave, kush ishin drejtuesit ose udhëhecit e qytetarëve kaçake të shqiptarëve? Nuk përmendin emra, sepse nuk ka shumë emra të njohur. Thash, nuk ato gjithë emrat që i përdorin bajraktarë të ndryshëm përmendet, thash, Bedri Pejani në mirë po a ishte edhe njëri intelektual, a ishte edhe kështu në pushtetin atëhershëm, kishte edhe poste publike, dhe thashe edhe atyre nuk u besonin. Ndërsa komitetet tjera, a i që vepronte nuk ishte një person i cili do të ishte më tepër me emra, dhe nuk ka emra shumë të përmendur aty. Çfarë paraqet, domethënë ky libër, domethënë pse duhet lexuar nga lexuesit, cila është e veçanta e sjelljes në dritë të këtyre dokumentave? Libri është botu në vitin 2017, thash para vit, si ka një muaj dy, domethënë edhe nuk është promovuar dhe i njëjti është në gjuhën shqipe, por është i përkthyer edhe në gjuhën maqedonase dhe në mes të librit janë faksimilet e dokumenteve.
i kanë dhënë faksimile të dokumente me qëllim se mund të ketë reagime të ndryshme, se nuk është përkthyer në mënyrë eksplicite, mund dikush dyshoj në përkthimin që e kanë bërë unë, dhe gjithë ato që cilët do të dyshojnë për përkthimin, në mes libit i kanë faksimilit e dokumenteve dhe mund të vërtetohen, ose ta demantojnë atë në që ose mund të gjenë se ka dhe një ndryshim. Unë thashë edhe ma heret se nga historia do të mësohet. Dhe ky, posaçërisht, do të kisha dashur që ata të cilët dëshirojnë të merren me politikë, dhe që dëshirojnë të kontribuojnë për çështjen shqiptare, ta lexojnë librin dhe besoj se shumë më lehtë do ta kuptojnë realitetin e sotshëm ku janë shqiptarët. Edhe pak do të ndalem domethënë në këtë libër, pa për të kaluar tek libri tjetër që keni shkruar. Në libër keni theksuar domethënë edhe gjendjen politike të asaj kohe të gjitha komuniteteve që ishin pjesë e mbretërisë së SKS-s. Cili ishte statusi i shqiptarëve? Në bazë të gjithnjë duke u thirrur në bazë të raporteve sekrete të shërbimeve të SKS-s. Nga vetë fakti se kur themelohet shteti në vitin 1918 pas luftës së parë botërore, quhet Mbretëria Serbo-Kroate Slovene. Dhe aty kuptohet se vetëm këto tre popuj, slovenët, kroatët edhe serbët, pranoheshin si popuj entitetet të cilat do t'i kenë të drejtat. Mirë po, faktikisht, ky shtet mund quhet lirisht se ishte një shtet serb. Sepse në vitin 1929 do bëhet ashtu quajtura diktatura e 6 janarit, dhe nga Mbretëria Serbo-Kroate Slovene do të transformohet në Mbretëri Jugoslave në krye me dinastinë serbe të Karađorđevićeve. Dhe aty primar ishte interesi serb, siç ishte primar interesi serb deri në vitin 1990, domethënë në Jugosllavinë e dytë mbas luftës, edhe pse ishte disi më e demokratizuar dhe pak a shumë kishin edhe republika tjera, mirëpo prapë interesi serb ishte në përgjithësi, ndërsa shqiptarët nuk kishin asnjë farë statuti, sepse faktikisht ata nuk kishin kurrë farë drejte, nuk kishin as drejtë të mësojnë në gjuhën anëtare, faktikisht asnjë farë drejte nuk kishin shqiptarët, po edhe kombet tjera që jetonin në atë shtet, përveç kroatëve dhe slovenëve. Dhe kjo nxiste, domethënë, edhe konflikt, domethënë, me autoritetet serbe të asaj kohe, që më pas ata detyroheshin të dalin si kaçak. Për çështje politike, gjithsesi, ato të cilët kishin konflikt, largoheshin, mirë po, thashe dhe më herët edhe për çështje banale, njerëzit që vetë pushteti sërb e konstaton në raporte se për çështje banale, të cilët mund shumë lehtë të zgjidheshin me një bisedë normale, shqiptarët ishin, u detyroheshin që t'i linin trojet e tyre dhe të dilnin në male. Dhe pas ato me një termin kaçak, i cili domethënë është një termin të cilë serbët e kanë përdorur në mënyrë negative. Do të kalojmë tek libri tjetër që ju sapo ka të parë dritën e botimit, domethënë regjistri i popullsisë në fshatin Zajas, po nga vitin 1842-43, një regjistër që është ka dalë domethënë nga tapit e mbretërisë Tefterit Osman. Çfarë në fakt përmban ky libër? Ky është në formë të detajuar, domethënë është një faktikisht kryekuput një regjistrim i popullsisë i vitit 1842-43 i bën nga pushteti Osman në fshatin Zajas. Këtë regjistër unë rastësisht e kam gjetë në arkivin Osman në Stambol dhe planifikojt edhe në tardhmen kreohet ekip në arkivin e Macedonisë dhe në tardhmen fillojnë të botohen edhe regjistrat popullsisë, sepse deri tash arkivi ka botuar më shumë regjistrimet popullsisë të popullatës krishtere edhe atë më shumë të Macedonisë lindore. Nuk kemi për shembull Tetovës, Gostivarit, Kërçovës, Dibrës, shekuit 18-19 nuk kemi, dhe besoj se vitet e ashme, ja për këtë vit do më thonë është defterin, program defteri për Kërçovën, vitin ashme besoj do ta kemi në program Tetovën, dhe kështu më ratë të krijohet një seri e dokumenteve. Ndërsa ky libër është shumë i rëndësishëm, posaçërisht për banorët e fshatit Zajaz, sepse paraqet regjistrin popullsisë të gjithë banorëve të Zajazit,
që kanë qenë, që kanë jetuar në vitin 1842. Në formë të detajuar, për 550 banor, dhe më thënë kjo paraqet edhe një pasqyrë, dhe më thënë demografike të populatës gjatë të taj kohë. Shumë rëndësishme se aty për shembull në kohën e Perëndrisë Osmane, kur bëhet regjistrimi, regjistrohen vetëm meshkujt. Dhe aty kemi të regjistruar, dhe më thënë, 550 banor meshkuj, që ose logaritim edhe plus, për të po themi edhe aqë, gjinis femërore, delë se në atë kohë Zajazi mund të ketë patur afor 1000 banor, 1000 e diçka banor, në përgjithësi. Aty mund të shofi shumë, se cili banor i ati fshati, që e tonë sot, mund të gjej pararësit e ti, në këtu sepse janë të gjithë. Bëhet fjalë për vitin 1822, do me thënë më shumë ato se cilet, 200 vit, gati thënë, se 2 shekuj. Aty gati se 2 shekuj, aty mund 5 ose 6 breza, sepse një brez mund shkoje maksimumi 30 vjet, aty dikun 6 breza, në qofë se dikush i din paralësit e vetë me breza, besoj se dhe mund t'i gjenë, po shumë letë gjinden, sepse aty në regjistrimet osmane, kur përmendet personi, në fjalë përmendet edhe baba i tij. Kështu që me një regjistër popullsisë mund të ketë emrin edhe të babait, po edhe të fëmijës së tij, kështu që mund të ketë tre breza. Dhe besoj se pasi që të shqiptarët është traditë që emrat e baballarëve të përcillen gjenerat pas gjenerate, në bazë të emrave shumë lehtë mund të gjejnë çdo kush paralësin e vet, edhe shumë lehtë në bazë të këtij libri mund ta bën pemën gjenologjike të familjes vet. Po nga ana tjetër, ju thatë se rastësisht, do me thënë, keni rastisur, unë them se rastësia është mbreti botës, me gjitha të ky liber pasqiron, do me thënë, në një farë forme realitetin demografik për këtë periudhë kohore në Zajaz. Sa në arkivat e Stambullit kanë mbetur të palëvruar ose të pazbuluar pikërisht këto realitetet demografike që kanë të bëjnë me Troja Shqiptare? Ne mund të themi se nga ana jonë, tash mund të themë Shqiptarë, absolutisht, ne mund të themë Arkivi i Maqedonisë nuk ka bërë gati se shumë pak, mirë po edhe Arkivi i Kosovës edhe i Tiranës gati se as pak. Arkivi i Istanbulit nuk është i gjurmuar fare nga, po sa qështë, mos të flasim kohën e komunizmi që nuk kanë pas qasje në Arkivin e Istanbulit, studiusit nga Shqipëria, i vetëmi cili ka bën një defter është Selami Pulaha, një osmanolog që shumë herë, dhe më thëmë, para viteve 90-ta, ndërsa në arkivin e Stambullit ka shumë dokumente për historinë shqiptare dhe nuk, faktikisht nuk janë fare të gjurmuara, dhe për fatë të mirë aty vazhdimisht punohet, atje për dallim nga arkivat tona në Ballkan, arkivin në Stambull, arkivi Osman në Stambol është digitalizuar dhe unë për shembull isha në vitin 2016 në studim gati një javor dhe kam marrë më shumë se 5000 dokumente. Se gjithçka është digitalizuar me një shtypje të sulsës në kompjuter, ti mund të nxjerrësh dokumente të cilat kanë bënë për shembull e kërkon Shkupin, kërkon Zajazin, e kërkon tjetrën dhe unë faktikisht tash momentalisht jam duke punuar një defter që ka të bëjë me vendlinjen e parëve të mi dhe besoj se shumë shpejt do të dalën dritë për brezën e Shkupit. Për brezën e Shkupit dhe e kam obligim si vendlinje prej nga e kam prej ardhen dhe besoj se në të ardhmen thash do t'i bëjmë edhe defterët e pjesëve tjera, Gostivarin, Tetovën, Ohrin, Strugën, Dirmën, sepse janë shumë të rëndësishme, sepse ky defter, sado që është i vogël, është në gjuhën shqipe, është në gjuhën maqedonase dhe faksimilet janë mes. Në gjuhën, domethënë, osmanoturke, është alfabet arab, mirë po është ka ndryshime sepse shumë pak ndryshime ka nga alfabeti arab. Aty ka vetëm jo vetëm emrat mbi emrat, çdo kush mund gjen atë pemën gjenologjike paraqitje të tij, po ka edhe nga aspekti antropologjik, sepse për çdo person shënon është me mustaqe, është i gjatë, është i shkurt, ka flokë kështu, flokët, ngjyrën e flokëve, atëherë nuk ka pas vetë njoftime, do të thonë, të bëhet ngjyra e syrit, po me përshkrim. Dhe le t'ua kujtojmë, do të thonë, vetëm për shikuesit, do të thonë, shtat lart dhe mustaqe holl, Zeineli, i biri i Arifit, 27 vjeç. Ky ka qenë forma e përshkrimit. Jipet dikun për shembull, jipet është djali i filan fistekut personit, po diku mund të jetë edhe faktikisht 3 deri në 4 gjenerata mund shkojnë me një regjistrim dhe nëse çdo kush, nëse do kush për shembull deri në 4-5 breza i din emrat prafërsisht
familjeve të tij, shumë lehtë mund ta gjejnë pemën genealogjike. Unë për shembull te defteri që përmenda, se jam duke punuar momentalisht, e kam gjetur pemën genealogjike të familjes time, e cila shkon në vitin 1831, dhe më thonë, djali im është brezi 10. Edhe çdo kush mund ta gjeje, edhe në atë mënyrë do të bëhet si pemë që ta gjenë çdo kush. Jo vetëm këtë, po do të thënë gun gjithmonë, do të thënë duke u fokusuar në realitetin e shkubit, sa këto deftere do të thënë mund të na sjellin pak një realitet rreth përbërjes demografike të kryeqendrës. Patjetër se po, ne nuk është diçka që e re që thuhet vetëm me këto deftera të shekullit 19-18 se prania e shqiptarëve në kohën e Perëndorisë Osmane është në këto vende, po edhe në ato regjistrime të popullsisë të cilët janë të shekullit 15, do të thonë, më njëherë janë bërë mas kërngjitjes së Skënderbeut, kemi defter që kanë bënë për qytetin e Shkupit, për Tetovën, për Ohrin, dhe Sanxhakun e Prishtinës, Prizrenit, në të cilët vërehet edhe në atë kohë prezenca e shqiptarëve, edhe pse në atë kohë do të thonë shumica e shqiptarëve kanë qenë ortodoks dhe në Kosovë edhe katolik, dhe më thonë, ende nuk ka qenë të shqiptarët, nuk e kanë pranuar islamin në mënyrë masive, dhe vërtetohet prezenca e shqiptarëve. Dhe më thonë, në defter, nga të përkthyer, jo nga shqiptarët, po nga osmanolog të njohur, Macedonas, si që ishin Metodija Sokolovski, Aleksandar Stojanovski, Aleksandar Matkovski, Kemal Aruqi, po deri te gjenerata e tashme që veprojnë Ahmet Sherifi e tjerë, të cilët kanë përkthyer defter dhe vërehet prezenca e shqiptarëve. Jo rastisht e bëra këtë pyetje, do me thanë sepse ju tani jeni zëvendës drejtori i arkivit shtetëror të Macedonisë dhe zëtoheni se do t'i bani dyert hapur për të gjithë ata studiues të cilët janë të interesuar për të nëzirë në pahë ose për të pasqyruar një realitet që i ka munguar, do me thanë, letë themi historisë shqiptare. Jo vetëm që zëtohem, por ne obligime kemi. Ne për atë edhe jemi të dërguar në poste publike që t'i shërbim populatës, po tash në rastin konkret, po posaçërisht populatës shqiptare dhe jo vetëm për gjurmimet që janë të hapura dyert për çdo shqiptar, që mund ta vërtetojë çdo kush i cili ka qenë në arkiv, nga pritja që është bërë në arkiv, mund të gjurmojë çdo kush dokumente të cilat normalisht ne si arkiv i kemi, sepse ka dokumentacion të cilat ne edhe nuk i posedojmë, nuk është bërë ende ndarja me arkivën që në kohën e Jugosllavisë, domethënë ende nuk është bërë ndarja, jo vetëm e Maqedonisë pas e Kosovës, as e Kroacia nuk kanë bërë ndalje në materialet arkivore që gjendet në Beograd, por edhe nga aspekti tjetër se në arkiv nuk është vetëm pjesa historike, por është edhe pjesa administrative, ka punë domethënë për persona të cilët kanë qenë të punësuar më herët, kërkohet stazhi i punës, dokumente të ndryshme, plane, tapi tokave, të gjitha ato janë detyrë arkivit dhe çdo herë njerëzit që kanë ardhur u kemi kryer punët dhe besoj se do jemi në detyrë çdo herë. Kur do t'i kemi, do me thamë, promovimi i librave, në sonë të prekëm, do me thamë, një pjesë të promovimit të asaj se qëfar në fakt të përmbajnë këto dy libra? Promovimi është, do me thamë, botus është arkivi i Republikës së Maqedonisë. Unë jam autor dhe normalisht përkthimi që është bën nga gjuha osmane është bërë me ndihmën e kolegëve të mi të cilët e njohin edhe më mirë gjuhën osmane në Institutin Historisë Nacionale. Në konsultim me ta është bërë përkthimi, ndërsa promovimin varet nga arkivi, por gjithsesi këtë pjesën tjetër të përzajazim, besoj se në bashkëpunim me kryetarin e komunës Kërçovës, do ta bëm një promovim në Zajaz, në kohën kur do ketë prezente edhe më shumë bashkëqytetarë të Zajazit, besoj se janë shumica në gurbet, kështu që ta kenë një pasqyrë për pararësit e tyre. Do të ishte shumë më mirë në atë mënyrë nëse bëhet një promovim atje në vend, ku për të cilin edhe bëhet fjalë. Në një farë forme, do me thënë, nëzorëm në dritë, do me thënë, dokumentat sekrete ose raportet sekrete, më sakt të shërbimjeve ushtarake të mbretërisë SKS-s për komunitetin e Kosovës në periudën e kohore që ka të bëjë me vitin 1924 deri në vitin 1941, kurse të gjithë shikueset të cilët dëshirojnë që të dinë më shumë rreth asaj se çka në fakt përmbajnë këto dokumente, do të mund të gjejnë këtë libër ku? Në arkivin e Maqedonisë, atje nuk janë çmimet e larta, besoj se janë çmime shumë të ulta sepse janë botime që janë subvencionuar nga shteti dhe nuk janë çmimet e larta, besoj 200-300 denar aty është çmimi për librat.
Po mund të mësojnë shumë më shumë, do më thënë rrëtha aktiviteteve të kaçakëve, të kryen gritësve, gjatë kësaj periude kohor, ku ju e theksua se mund të gjenë edhe pjestar të familjeve të tyre. Absolutisht, e libri për zahazin gjithsesi, nërsa ta e pjesa tjetër është një libri cili është aktuale, do më thënë mund të lexohet se si punojnë sisteme shtetërore. Dhe në qëfar formë i kontrollojnë të gjithë ata të cilët, le të themi, u aprishin pak a shumë hesapet struktura vullnetëse. Thash edhe njerë gjatë bisedës, do t'a kesh shumë më të qartë kur të shikojnë lajmet, mos nervozohen shumë, ta lexojnë librin, do e shohin se pse ndodhin disa gjëra për të cilat njerëzit kur i ndodhin lajmet nuk mund të japin ndonjë arsyetim konkret. Zoti Bislimi, edhe njëherë ju faleminderit pra që ishit pjesë e këtij emisioni. Ndërkohë që juve telespektatorë të nderuar, ju faleminderit për vëmendjen me cilën na ndoqët.